Titujt kryesor të gazetës 77 News. E përditshme informative, botues partia Lëvizja Shqipëria e Re. E hënë 9 shtator 2013. Mendimi pozitiv. Mendje shëndetshme në trup të shëndetshëm. Qytetarët, nuk jemi të sigurt për produktet që konsumojmë. Në faqen 2 në rubrikën Aktualitet, skandal, kryebashkiaku i Prenjasit dhe stafi i tij në listën e të pastrehëve. Aksi Korçë Ersek në mëshirë të fatit. Në faqen 3 në rubrikën Aktualitet, patatet e Kuksit nuk shiten, bie prodhimi. Gramsh, rrëzohen shtyllat e tensionit, banorët pa energji. Në faqen 4 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, qytetarët, nuk jemi të sigurt për produktet që konsumojnë. Në faqen 5 në rubrikën Drejtësi dhe Solidaritet, Komisioni Shtetëror, ja si përfitojnë ndim juridike, falas, shtresat në nevoj. Në faqen 6 në rubrikën Kuriozitete, Luvri, muzeu më i vizituar në bot, liqeni ku disa minuta not shkaktojnë vdekje. Në faqen 7 në rubrikën Turqia, Turqit e thjesht kërkojnë ndërhyrje të shpejt në Siri. Erdogan vlerëson samitin e G20-s. Në faqen 8 në rubrikën Drejtësi dhe Zhvillim, Rudina Lilo, cilësia është ajo që bën diferencën. Si mund të mbrohemi nga diskriminimi në fushën e të mirave dhe shërbimeve? Ishim këto titujt kryesor të gazetës 77 News për ditën e hënë, datë 9 shtator 2013.